do nuk nuk pa diçka kështu shumë më. Ai ai kështu kështu. Xhalla, po. Ti ke arsyeshme. Ti je bëtan djali. Lerim Krasniç. Lerim Krasniçi. Lerim Krasniç. Ti më shumë më pyet se nënis me të. Pa i falem pa me zhomi çakë. A me zhomi ka kështu a? Po. Edhe ishin a di. Edhe nënjin aty edhe sunik edhe slosh. Me kontrollën, smuishim me fol kush. Po. Tash kur keni mësuar. Pra po, ti kur keni mësuar me po tash prap. Me po, kur keni mësuar prap. Nuk e di, nuk e di. Nesër me advokatin. Që tash kena më shkuar. Duhet të konsultosh kanë thënë. Edhe tani vazhdoj. Cit kanë. Shtime që jenë. Shtime. Që bëtë emni ndjoli? Lerim Krasniqës. Lerim Krasniqës. Shushur që e mjetë. Shushur që është mas pojë gjallë. Të më shirë atë.